Disa orë pas atentatit me tritol ndaj në drejtorit Aloiznit në Durrës Gerti Aleksi, policia ka arritur të zbardhë detajet të reja për ngjarjen. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se në automjetin tip Land Rover persona ende të pa identifikuar kanë vendosur në pjesën e përparme të makinës 50 gram tritol artizanal. Deri më tani policia e Durrësit ka shoqëruar 14 persona në cilësinë e atyre që mund të kenë dieni për ngjarjen. Referuar të njëjtave burime, mësohet se është ngushtuar rrethit të dyshuarve. Shpërthimi i automjetit tip Land Rover nuk është mundur të regjistrohet nga pamje filmike pas në zonën ku gjendej foristrade në drejtorit Aloiznit nuk ka patur kamera sigurie. Hetimet janë përqendruar rreth aktivitetit të nëndrejtorit Aloiznit në Durrës, veçanërisht gjatë muajve të fundit. Vetë pronari i automjetit e shprehur përpara grupit hetimor se nuk ka asnjë konflikt dhe nuk e shpjegon dot se pse është vendosur lënda shpërthyese. Nga ana tjetër, sipas ekspertëve, autorët e ngjarjes kanë synuar vetëm ta paralajmërojnë Aleksin, pasi edhe nëse do të kishte shpërthyer lënda eksplozive, nuk mund të shkaktonte vrasjen.